Ndihesh disa minuta para sfilatës? Është dita e dytë e Albania Fashion Week edhe gjithmonë me entuziazëm dhe Je pak lodhur? ankth. Lodhja është natyrale, se s'ka punë pa lodhja, po. Jo. Si e merrni energjinë një modele? Ça hani? Shumë proteina, Vërtet? gjëra ushqimore pa fund. Në sot njerë vetëm oatmeal edhe drithëra, kosura, gjërëra. Kështu që, po. Keni pushuar? Është e rëndësishëm të pushoni? Gjumi? Kur bie sfilata një event në fundjavë është pak e vështirë të marrësh ato orët e plota të gjumit, sidomos kur ke shpirt, kështu që vetëm do të jesh kudo. Më fal pse pas sfilatës dje keni festuar? Më trego pak më shumë. Jo, se ato janë mbas orës 12. Kështu që sot dita fundit, jemi shumë entuziast, siç e thash. Gjithmonë mbajmë energjinë optimiste, sepse po u bë pak negativitet, pastaj prishet të gjithë atmosfera. Kështu që Çfarë ke veshur ti tani? Unë tani kam fustanin nga Etniku, edhe ka një mesazh shumë interesant, "Broken before meeting the sun." Oh.